pozicion njëherë, pastaj fillojnë me tjerat. Ndërkohë që në orë kanë rënë dakord sipas renditës të zbatojnë gjithë pikat. E para punës asociacioni do të bëhet në territorin e Kosovës. Dhe fakti që duhet të bëhet në territorin e Kosovës, kryeministri i Kosovës duhet ta bëjë zgjidhjen e vet. Dhe duhet ta propozojë zgjidhjen për këtë çështje. Dhe fakti që kryeministri nuk pranon asnjë zgjidhje, atëherë problemi është se ne ai do ta gjejë një zgjidhje për shqiptarët e Kosovës dhe për dialogun. Deri më tash ai ka thënë që un jam ai njeriu që do bëj zgjidhjen, un jam my mentor, un jam më i pokorruptuar dhe ndërkombëtarët do mbështesin në krenarinë dhe dignitetin e një pushtetari të tillë dhe asnjërin prej tyre nuk e ka realizuar. Përkundrazi ka përkeqësuar a shumë situatën, se besoj që situata është në pakthim. Spaku nuk shoh një dritë në tunelin politik që ka krijuar Albin Kurti. Mushaf. Kjo është një pikë ku jam 100% kundër Batonit. As nuk kisha dyshim. Do e filloj me fjalët e Batonit. Batoni sa po tha që sot kemi marrë një lajm të keq. Unë them sot kemi marrë një lajm shumë të mirë. Në që kuptim lajm? Një lajm shumë të mirë sepse mendoni të kundërt. Mendoni si kur kryeministri i Kosovës kishte vajtur sot në Bruksel dhe të thoshte, po jam i gatshëm të firmos asociacionin. Ne ka firmos në faktur? Ja. Fish rallë ndryshë? Ja. Por, çfarë do ndodhte? Do kishim ata ndërkombëtarët që duhet duar trokisnin, do kishim Vučićin që duhet duar trokiste, do e merrte Edi Rama në telefon dhe do e përshëndeste. Por flasim për dialog. Por në Kosovë do kishim hedhur themelet e Republikës Serbske. Pra, un jam pro një politikani që sakrifikon pushtetin e tij për të mbrojtur vendin e tij. Në interesin personal të Albin Kurtit është po Amerikës, po Evropës, forcohu dhe shtyp të tut duke shitur interesat e vendit tënd. A mundem bëj? A mundem këtu ndalim? Po ta mbaroj se edhe disa pika, okay. Po mund ta bëjmë dhe me ndërveprim. Jo, vetëm ndalim tek kjo pikë. Tani vazhdo te pika tjera. Se ti the disa pika. Po jo, një. Por, ju pëndalim të kjo, një kryeministër vjen në pushtet për të realizuar qëllimin për çka ka ardhë. A i ka ardhë që asociacioni nuk është pjesë e pushtetit tim dhe unë do të realizoj ndryshe dhe do të zgjidh problemin e Kosovës me Serbinë. Ma thuj, deri tani, ma thuj, po, me çka e zgjidhi problemin e Kosovës dhe me Serbinë? Jo, nuk e ka zgjidhur. Nuk e ka zgjidhur. Po për çka ardhë në pushtet ai? Për çka i ka fituar votët? Unë bie dakord me atë pjesë që po. Albin Kurti është sot në një pozicion të vështirë. Falë, Bushat, në asë një rast e vetëm, ato e thuj edhe Bushat në publikut, kur ka thënë Albin Kurti që unë kur vinë pushtet do bindë Serbin? Serbin, jo, Serbin. But hurt, a i vetë s'ka të rëshuar. Jo, do bindë Serbin. Do me thënë, kush është problemi? Do me thënë, po, Albin Kurti sot është një pozicion të vështirë. Nuk është e mirë për asë një shqiptar, shofi deklaratat që u transmetuan këtu, ku ngjajnë si të përbashkëta deklaratat e Borelit dhe të Vučićit. Pra të kemi një afrim të aksit Bruksel-Beograd shumë më pranë se kur do erë tjetër. Po ku ndahem unë nga ty, Baton, në këtë pikë? Në analizën që ti bëre pak më parë, duket si kur ky afrim i Vučićit me Brukselin vjen për faj të politikave të Albin Kurti. Sakt. Unë mendoj komplet kundër. Matyt. Afrimi perëndimit me Vučićin vjen si pasoj e luftës në Ukrainë. Fakti që perëndimi do të përkëdheli Vučićin që mos shkoj ke Putini, i ka bërë, dhe kjo se them unë, ka boll analist në gjithë botën, që e thonë pikrisht këtë që duhet t'i hahet Kosovës në mënyrë që të përkëdhelet Serbia. Albin Kurti në këtë situatë gjeopolitike është para dy zgjedhjeve. O do ngrofi karrigen e vetë dhe do sakrifikoj interesat e vendit ti, ose do sakrifikoj karrigen e vetë dhe do mbroj interesat e vendit ti. Po kush janë interesat e vendit ti është pyetja? Interesat e vendit ti. Kush është interesi thelbësor i vendit ti, kush është? Interesi thelbësor i vendit ti është që në një moment
kur aksi i perëndimit për interesat saktuara geopolitike shkon në favor të Serbisë, ai të ditë thotë jo. Po, çështja është interesi i tij. Unë kam vetë fakte. Pse të them? Pa marrë çfarë bën ti. Nuk është interesi i kryeministit. Nuk është faj i Albin Kurtit. Por nuk kanë rëndësi çfarë bën ti. Interesi i kryeministrit, cili është për vendin e tij. Të mbroj vendin e tij. A është po si ta mbroj? E para ta njohë, pastaj ta mbroj. Po. Pra të njëhet në tani, ja ta mbaroj pak, do me thënë. E zëmë se hipoteza janë gjitha qitën tavolinë, është faj Albin Kurtit. Ore, Albin Kurti e detyroj një nga protagonistët e Rambujes, ambasador sot në Beograd, Chris kërkoj Hill, falje. Ti kërkoj falje serbve për bombardimet e NATO-s. Nuk e kanë ndryshuar politikat e perëndimit Albin Kurti. Sot Kosova ndihet e kërcënuar sepse perëndimi ka nevojë për këdheli serbin. Albin Kurti i lind detyra, detyrimi, obligimi që i lindi UÇK-s para 20 ca vjetësh. Pra, kur ti ndihesh i kërcënuar dhe me shkeljen e syrit perëndimit, ti do bësh ç'është e mundur të mbrosh vendin tënd. Dhe atë po bën sot. Prandaj ky është një lajm i mirë. Me shpresë mund ta kthej perëndimin. Prandaj ky është një lajm i mirë. Mënaks. Ne jemi mësuar me politikë. Dëgjoj, Edi Ramën e marrin telefon dhe i thon, propozoj një asociacion që e di vetëm ti dhe se di asnjëri tjetër. As Kosovën. Ai e thot atje un po shpëtoj. Do shpëtoj Kosovën dhe me këtë asociacioni thot, e ka me shprehje do arrihet dhe njëoja finale. Dhe ulse në KB. Dhe ulse në KB. Pra gënjen se përmend. Po, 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 ta zgjidhim. E kam me video. E kam me video. Dakor, ja, për një minutë sa mbaroj. Regjia do bëj gati deklaratën e Ramës, deklaratën e Ramës. Deri se Marku, ulse në ministri. Konferenca e shtymit të ministri ku Rama thot. Kam një propozim për asociacionin, e cila është rruka për ulsen. Sa ta nxjerrni pak, sa ta nxjerrni çimin, do me thënë. Në Ballkan. Në Ballkan. Është konferenca e shtypit të Ramës së kryeministrit. Në Ballkan. Në mes Ramës së. Jemi të mbushur me politikanë që thon. Andaj e le mbushur. A bënim të ndalim të gjeopolitika, çe tha. Po ta mbarojmë. Ta mbaroj. Jo, edhe i fraza kam. Pra, është e mbushur politika me lider që thon. Ça bë, ça thot Amerika, vazhdo ti vetëm sundo popullin tënd dhe bëu si pro-amerikan. Pra ndaj thamsh, sot është një ditë e dhimshme, ta shoh Vučićin në sinkron me Borrellin, por është një lajm i mirë që ne në Prishtinë na ka rënë një lider që kur preken interesat e vendit të tij, ditë thotë jo. Dhe këtu mbaron. Mirë, ato një vetëm një ndërhyrje se do përgjigjesh jo. Shka nuk të kohë, është më gjithë këtë, për punën e geopolitikës. Po marrim situatën e